Mirëmëngjes dhe mirë se vini shikues të nderuar, takohemi edhe ditën e sotme së bashku drejt për së drejti këtu në Report Televizion. Nisim ditën me emisionin Shtypi ditës dhe ju. Data shënon 9 qershor 2019 dhe jemi fiks një ditë pas protestës së 8 kombëtare të opozitës, ku do të flasim gjërësisht në pjesën e telefonatave, gjithashtu edhe për vendimin e presidentit Meta për të shtyrë zgjedhjet e 30 qershorit, një vendim që ka ndezur edhe më tej gjakrat në skenën e politikës shqiptare. Gjithashtu një vendim që zëvend dhe tek të gjitha të përditshme, duke nisur nga shqiptarja.com, e cila për ditën e sotme hapet me artikullin "Lëvizja e pa precedent, Meta anulon zgjedhjet e 30 qershorit, Partia Socialiste përgatit shkarkimin e presidentit". Ky është titulli i madh me të cilën hapet gazeta shqiptarja.com, ndërsa si nën titull mund të lexoni: Presidenti arreshtohet me opozitën duke anuluar dekretin e firmosur prej tij, por pa caktuar datë të re. Deklaron se ky vendim vjen si shkak i gjendjes kritike ku ndodhet vendi dhe përdor të njëjtin slogan të opozitës: "Shqipëria si gjithë Evropa". Basha protestuesve: "Faljush, Meta anuloi zgjedhjet", në faqen 2 dhe 3. I menjëhershëm edhe reagimi i Ramës nga Berati, kryeministri pa lëkundur: "Zgjedhjet zhvillohen më 30 qershor". Titulli tjetër, të cilin keni mundësi ta lexoni në brendësi në gazetën shqiptarja.com për ditën e sotme. Editoriali i ditës vjen nga Carlo Bolino dhe mban titullin "Meta merr një vendim, por kërkon 2 ditë për të argumentuar cili është plani i vërtet". Presidenti Ilir Meta njoftoi dje vendimin e tij të paprecedent që të anulojë zgjedhjet vendore të 30 qershorit, por kërkoi 2 ditë kohë për të gjetur bazat kushtetuese, ligjore dhe logjike në mbështetje të vendimit të tij. Kjo do të thotë se për momentin kur lajmëron për dekretin e ri për të shfuqizuar të mëparshmin, ende nuk disponon baza ligjore. Çfarë fshihet pra pas këtij deklarimi kaq të nxituar, pse nuk priti të hënën në mëngjes, ku mendohet se juristët do t'i kishin gati edhe motivet. Në faqen 5 vijon editoriali. Mëtej, protesta e 8 PD dhe LSI, 2 orë gjysmë protest, përsërisin skenarin e dhunës. Protestuesit hedhin kapsolla drejt parlamentit. Policia i shpërndan me gaz lotësjellës. Në faqen 4 dhe 5 gjeni detajet. Mesazhi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës: Basha kryemadhi i përgjegjës për dhunën, ndihmon sekretari i shtetit në SBA Matthew Palmer, mesazh krerëve të opozitës: "Kush pengon zgjedhjet nuk hyn më në Amerikë". Në faqen 6 vjen ky shkrim. Njihemi me të tjera shkrime. Shqipëria nga viti 1993 ka 1.4 miliardë euro borxh për rrugë me cilësi të dobët. Infrastruktura, tabela e plot me detyrimet e mbartura. Për borxhin e vjetër të rrugës Kombit mbeten të paguhen 115 milion euro, në faqen 11. Këndi ekspertit nga Valbona Mhilli: Ekzema si diagnostikohet dhe si kurohet sëmundja e lëkurës. Loreta Kuneshka, mjeke dermatologes, sqaron se cilat janë shenjat që tregojnë se vuajmë nga kjo sëmundje edhe si diagnostikohet ajo, në faqen 12 për të gjithë të interesuarit. Si çdo të diel tjetër, së bashku me të përditshme shqiptarja.com vjen falas edhe suplementi kulturor Rilindasi, që sot shoqërohet me këto shkrime. Nga Vatikani në Napoli, në kërkim të relacionit origjinal të Gasparit vitit 1671, nga Mark Palnikaj. Viti 1983, historia e 4 specialistëve franceze çek në kombinatin e tekstileve të Beratit, nga Ylli Polovina. Thinjat e Adheut, saga e një brezi të humbur, nga Eugen Merlika. Dhe duke kujtuar çiftin krijues Lajde dhe Zev Staku, magjia që përcollën tek fëmijët, nga Xhait Bushati, ndërsa gjitha këto shkrime të Rilindasit i gjeni nga faqja 13 deri në faqen 21. Me Rilindasin përfundojmë faqen e parë të gazetës shqiptarja.com për të shkuar tani tek e përditshmja Panorama, e cila hapet me krye artikullin "Prapaskenat e vendimit, presidenti anulon zgjedhjet, Rama do të bëhen më 30 qershor". Kriza politike, presidenti i Republikës shfuqizoi dje datën 30 qershor për zgjedhjet lokale. Sipas kreut të shtetit Meta, kushtet aktuale nuk mundësojnë zhvillimin e zgjedhjeve të vërteta, por shkojnë drejt votimeve njëpartiake. Prapaskenat e vendimit pas kthimit nga Gjermania, reagon kryeministri Rama: "Zgjedhjet do të bëhen më 30 qershor, nuk më surprizon vendimi, e jam gjithmonë 3 hapa përpara tyre". Në faqen 2 dhe 3 vijnë të detajuara të gjitha këto detaje. Mëtej, protest paqësore pas vendimit të Metës, Basha anulimi 30 qershorit, një hap i vogël përpara. Opozita në shesh para kryeministrisë, si u shmang përplasja tek kuvendi, kreu i Partisë Demokratike: largimi i Ramës është i panegociueshëm. Detajet e protestës tek Panorama sot i gjeni në faqen 4 dhe 5, ndërsa ky shkrim pra shoqërohet edhe me një foto të protestuesve nga bulevardi Dëshmorët e Kombit.
Intervist flet të shkrimtari i njohur Fatos Kongoli rrëfen pas sëmundjes, kam qenë shumë keq doja të ikja. Në faqen 20 dhe 21 keni mundësi ta gjeni këtë shkrim. Suplementi Unë gruaja flet mjekja kirurge, ushqimet që përfaqësojnë kolitin ulqeroz, nga faqja 13 deri në faqen 16 për të gjithë të interesuarit. Mëtej, testimi punësimi mësuesve si do të plotësohen vendet vakante në faqen 11. Sezoni turistik Durrësi pa plazhe publike, algat pushtojnë Bregdetin edhe në Lezhë. Në faqen 8 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim, ndërsa opinionet dhe editorialet e ditës së sotme vinë në faqen 18 dhe 19. I pari, akt historik i presidentit Meta nga Agrongjek Markaj në faqen 19. Ftesë për vetvrasje në rubrikën e përjavshme Vath në vesh nga Edmond Tupja, po në faqen 19 dhe Alfred Papqiu, shqiptarët e diplomacisë kombëtare dhe ndërkombëtare në faqen 18. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mesazh kundër dhunës, Palmer nuk po negociojnë për krizën, flitet edhe këtu për politikën, ndërsa deklarata është bërë para protestës. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Panorama dhe gjithçka e publikuar dhe pasqyruar në të. E lëm pas tani më për të shkuar tek e përditshmja tema e cila hapet me kryerartikullin Zgjedhjet më 30 qershor. Ky shkrim shoqërohet edhe nga një foto kryesore, ish kryeministri Berisha e shoqëruar nga militantët në protestën e djeshme të opozitës para kryeministrisë, pra dhe më pas te kuvendi. Puçi kushtetues, Ilir Meta lëshon molotov ndaj institucioneve duke shpallur se do të zhdekretojë zgjedhjet. Basha dhe Berisha kapen te Meta për të tërhequr nga protestat. Edi Rama deklaron se nuk ka shtyrje të zgjedhjeve, është plan i ditur, por janë 3 lëvizje para. Mazhoranca nis diskutimin për fatin e presidentit në faqen 2 dhe 3. Mëtej keni mundësi të lexoni në rubrikën politik, SBA djeg planet e PD-s dhe LSI-s, nuk dalet reforma në drejtësi në faqen 2 dhe 3. Intervista, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë flet për betejën e re tregtare në faqen 6 dhe 7. Dosier ditari i ish presidentit për ditët kur u ndryshua kushtetuta në vitin 2008 në faqen 14 dhe 15 dhe sport, analiza e humbjes së kuqezinjve të rejas në Island në faqen 18 dhe 19. Intervista në faqen 4 dhe 5, komedianin që kërkon të bëhet kryetar bashkie, Erion Isai tregon ëndrrën për Kolonjën, kandidati socialist flet për gazetën Tema. Mëtej Leka Bungo, Tarasi gjen një zgjidhje fenomenale për shitblerjen e votave. Kreu i shtat i veprës satirike të Leka Bungo sjell humor të freskët për shitblerjen e votave. Votimin e fshehtë dhe Bashkimin Evropian në faqen 12 dhe 13 e gjen sot të gjithë të interesuarit. Editoriali i ditës vjen nga Mirobaze dhe mban titullin Akti i Ilir Metës vlen vetëm si alibi për zbythjen e opozitës. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka bërë një përpjekje të dështuar për grushtetit duke dekretuar datën e zgjedhjeve me shpresë se mund të fusë Shqipërinë në rrugë pa krye, duke tërhequr zvarr qeverisjen e vendit, nxitjen e kaosit dhe varrosjen e reformës në drejtësi. Akti i dekretimit të datës së zgjedhjeve nga presidenti nuk është as kompetencë kushtetuese, as e drejtë dhe as e ligjshme, thot editoriali që vijon në faqen 8. Fitoret e lulit nga Endri Kajsiu në faqen 8 dhe 9. Me zërin që e tradhton sa herë që fjalët që nxjerrin nga goja përshkruajnë veprime që shkojnë përtej këllqeve të tij. Lulzim Basha u ka thënë 10 demokratëve të pranishëm në bulevard se pas ka arritur fitoren e parë. Por çka fituar Basha? Nëse ka fjalën për copën e letrës me efekt ligjor 0, që presidenti për turpin e tij është kujdesur ta shpërndaj pak minuta para se shoqja dhe Basha të dilnin nga selit respektive, kjo është çudi e madhe. Sepse mbështetjen e Ilir Metës Basha ka kohë që e ka në xhep. Pusulla e djeshme e presidentit, një ilustrim i një shkelje flagrante të ligjit në faqen 8 dhe 9. Dhe Christopher Nehring sjell shërbimet sekrete dhe mitet e spionazhit, shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 9. Me ka shkrime lëm pas edhe të përditshme në Tema për të shkuar tani më tek ballina e gazetës Dita dhe të gjitha shkrimet e publikuara në të. Kryartikulli, detajet dhe analiza, ngjall apo oktapod. Një takim i përfolur mes Ramës dhe Metës dhe detajet e asaj që ndodhi dje, anulimi i 30 qershorit dhe postimi i Ramës afër mesnatës. Pse Shqipëria ndodhet sërish në buzë humnere? Një kujtesë për darkat e lidrave dhe llokmat e shkëputura nga turpi një vendi të shflitur dhe të sfilitur nga pazaret. Nëse këto të fundit prishen drejt hënën, në një të ardhme të afër do të kemi një pazar të ri.
Në 1 prill popullit i dhanë për të ngrënë ngjallën, tashmë mbi të po bie pushteti ngritur i oktapodit. Letrat janë ndarë, deri maç është në dorën e pushtetit. Në faqen 2 dhe 3 vjen i plot shkrimi. Arbenduka 30 vite të historisë në 30 strofa. Nga Sali Berisha i pas 90-s ende i pa ndëshkuar, te Edi Rama e sotëm i zënë në qarkun e lekut, shpresa tek drejtësia dhe djajt e një sistemi që vijon. Vargjet nga poeti vinë sot në faqen 6. Presidenti i Kosovës, kujtojmë mos me harrue, thaçi në Kukës në premierën e dokumentarit, filmi dhe detajet vinë në faqen 20. Ekskluzive nga Nasha Jorgaçi publikohet për herë të parë detari i Dimitër Shuteriqit në faqen 14, ndërsa para se të ndahemi nga e përditshmja dita, lexojmë edhe 2 shkrimet fundit. Liri e plot për helenizimin e jugut të Shqipërisë nga Nuri Dragoj në faqen 16 dhe Dila Vergoxhaj, nuk ka akademi ushtarake më të mirë se sa lufta. Gazeta Dita dhe shkrimet e saj i lënë në këtë moment e vendin të përditshmes Koha Jon dhe Ballinës. Presidenti Meta shmangu përplasjen e madhe civile. Ky është titulli i madh me të cilën hapet e përditshmja Koha Jon për ditën e sotme. Ky vendim, edhe pse mund të sjellë reagime inatçore nga qeveria, përsëri është lëvizja më pozitive edhe për vetë Partinë Socialiste. Presidenti u hoqi barrën e rënd të një fushate që po nxjerrte socialistët dhe PS-n si idiotët që bëjnë zgjedhje duke garuar vetëm me veten e tyre. Gjithashtu presidenti Meta u dha mundësinë palëve që të ulën në bisedime dhe të flasin pa presionin në një date që qëndronte mbi kokë si ultimatum lufte. E thënë thjesht, presidenti ka shmangur një 97 të dytë të frikshme. Pak ditë më parë, në vend të reflektimit, kryeministri deklaronte se si do të burgoste dhe sulmonte me gazhelm qytetarët e opozitës që nuk do të lejonin të zhvilloheshin zgjedhjet, pra kërcënonte me burgje masive. Nga ana tjetër, krerët e opozitës se kishin shpallur 30 qershorin si betejë për jetë a vdekje. Palët kishin vendosur datën e përplasjes dhe pritej që më 30 qershor të numëroheshin viktimat nga të dyja palët. Një kaos i tillë jo vetëm do të kishte kosto të rënda njerëzore, por do ta kthente Shqipërinë 30 vite pas. Ndaj presidenti bëri akt madhor, prej shtetari i preullën konfliktit të madh ku mazhoranca dhe opozita po shkonin në turavrap. Detajet e këtij shkrimi gjeni më të zgjeruara në faqen 3 të gazetës Koha Jon për ditën e sotme, ndërsa flitet në politik edhe në shkrimet e mëposhtme. Lulzim Basha, largimi i Ramës është i pa negociueshëm. Në foto shohim kryetarin e Partisë Demokratike duke folur tek bulevardi Dëshmorit e Kombit para protestuesve dhe nga ana tjetër protestuesit me dritat e celularëve ndezur pas kërkesës së zotit Basha. Të tjera shkrime nga politika, ish kryeministri Sali Berisha, vendimi i Metës bazohet në themelet e kushtetutës, në faqen 2. Ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Krista Çkume, Meta akt kurajoz, palët të ulën në tryezë për zgjidhje. Shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 8. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadi, një kryeministër që kërcënon qytetarët e tij, duhet të largohet sa më parë. Në faqen 6, Berlin, qeveria gjermane, bandat shqiptare bashkëpunojnë me mafian italiane, në faqen 10 dhe deklaratat ndërkombëtare, dialog urgjent për të kapërcyer krizën politike, në faqen 10. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Koha Jon me të gjitha shkrimet e publikuara në të, ndërsa në këtë momente do të shkojmë tek e përditshmja sot për të parë se me çfarë hapet kjo gazetë për sot. Ilir Meta, puç kushtetues për të çuar vendin drejt përplasjes civile, sfidon Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe anulon 30 qershorin, hap rrugën për të sulmuar qendrat e votimit. Juristët rrëzojnë Ilir Metën, kërkojnë shkarkimin me urgjencë të presidentit. Partia Socialiste bën gati të drejtohet gjykatës administrative, e vetmja që mund të bëjë diçka për vendimin e presidentit në mungesë të gjykatës kushtetuese. Edi Rama kundër presidentit, zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor, nuk janë pronë e Metës, më kapin dot në befasi se jam 3 lëvizje para. Opozita mban protestën e 8, Lulzim Basha kërcënon orët e tiranisë po marrin fund, nuk ka forcë që ndal kauzën tonë. Këto janë të gjitha shkrimet cilat i gjeni nga faqja 2 deri në faqen 4 dhe flasin për atë se çfarë ka ndodhur ditën e djeshme me vendimin e presidentit, por gjithashtu edhe me protestë ndërkaq. Për çajet opozita, Basha ndërpret protestën pas thirrjes së Ilir Metës, qindra militant refuzojnë dhe ngujohen para parlamentit.
Në faqen 6 dhe 7 e gjeni të plot këtë shkrim. Gjitemi në krye, Shtetet e Bashkuara të Amerikës trondisin Shtypin, Palmer kërcënon Bashën dhe kryemadhin si përgjegjës për dhunën, i çon mesazh Metës për drejtësi. Në faqen 5 shkrimi. Rama mesazh të koduar Berishës, i përmend pazaret që sollin refuzimin e vizës në SBA, paralajmëron shkrirjen e PD dhe LSI. Në faqen 8 shkrimi. Mëtej numri i debitorëve në tatime kap shifra alarmante, mbi 26.400 biznese në listën e zezë, mbi 250 janë shtuar vetëm gjatë vitit 2019, në faqen 11 keni mundësi të lexoni shkrimin. Ylbergjini, vëmendja ndaj artistëve është zero, me pagat që kanë mezi shtyn muajin me bukë, në faqen 18. Arben Sako, ligji i sponsorizimeve do ta shpëtojë sportin, volejbolli në Shqipëri është dashuri. Në faqen 20 e lexoni shkrimin, ndërsa para se të kalojmë te komentet dhe analizat, shohim edhe dy shkrime tjera. Struktura e posaçme antikorrupsion pritet të sjellë reprezalje në politik. Këshilli i lartë i prokurorisë mbyll dosjet për kandidatët tjetër prokuror në skanerin e vettingut, shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni për sot në faqen 10. Jashtë u shkatrua celula e Metës dhe Berishës në drejtësi nga shkëlzim Selimi 21 janari te Gërdeci tek Ariana Fullani e bllokut 700.000 eurosh në faqen 9. Komentet dhe analizat i gjeni sot në faqen 16 dhe 17, KLSH dhe gazetaria investigative nga Fatos Çoçoli, Bardul Bejko sjell simbolet e sforcuara të Lulzim Bashës dhe Kastriot Aliaj, apologjia e një doktrine që u kthye në fatkeqësi kombëtare. Të ishin titujt kryesor të gazetës sot për këtë ditë të diel, me të cilën mbyllim edhe të përditshmet politike në ekranin e Report Televizion. Në këtë moment do të kalojmë tek e përditshmja sportive Panorama Sport, e cila hapet me kryertikullin Stoli i Partizanit, Demi vendos veton për Sormanin. Olsi Rama ka ide të tjera, zbulohen prapaskenat për trajnerin e ri të Demave, e largoi në 2016, por tani presidenti do vetëm italianin. Në faqen 7 e gjeni shkrimin. Një tjetër titull i madh, Shqipëria bie me një goditje në Island, reja mbrojtësit u tribluan si birila. Debutimi hidhur për trajnerin italian, kombëtarja humbet në Reykjavik pas një gafe amatoreske në mbrojtje, shanset për kualifikim në Evropian veniten edhe më tepër pas fitores së Turqisë ndaj Francës. Mungon një penalti për Kuqezinjt, Hysaj s'mund ta pësonim kështu, flet kapiteni, ndërsa nga faqja 2 deri në faqen 6 keni mundësi të gjeni të gjitha shkrimet që kanë të bëjnë pikërisht me këtë ndeshje. Analizë nga Neptun Bajko, kurth në mesfush nga Islanda, sulmuesit menduan si të mbronin në faqen 5. Ikën Shehi, Skënderbeu bën plane me Dajën, trajneri largohet nga Koça pas 9 vitesh, zbardhet si erdhi krisja me Takajn në faqen 8 dhe 9. Bardhe Blut, Tirana, klubi projekton 6 afrime për ngritjen, shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 11. Ish sulmuesi Xhafaj, flamurtari për ekzistencë, faji është i turqve. Para se të përfundojmë të përditshme, shohim edhe disa shkrime nga futbolli evropian, eliminatoret, Itali fantastike shkatron Greqin. Në faqen 16 dhe 17 flitet për Euro 2020. Drejtori sportiv Tare larg Milanit rinovon tek Lazio me rritje page në faqen 21. Kombëtarët Gjermania shëtit në Bielorusi me Sanen dhe Roysin, ndërsa Liga e Kombeve sot finalja Kuman s'do të jetë vetëm Van Dijk Ronaldo. Me ka shkrime kemi përfunduar edhe shtypin e ditës për këtë të diel këtu në Report Televizion. Shikues të nderuar, të ishin titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të diel të 9 qershorit këtu në Report TV, ndërsa gjithat përditshmet kishin hapësirë kryesore ato se çfarë po ndodh me politikën shqiptare, sidomos pas vendimit të papritur dhe të paprecedent të presidentit të Republikës për të shfuqizuar dekretin e firmosur më parë prej tij që shtyn zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Një vendim i cili duket se më shumë se qetëson skenën politike, jep asaj një hovtëri dhe ndes gjakrat nga palët. Lulzim Basha cilësoi këtë si një fitore të vogël mbrëm në protestën e opozitës, ndërsa kryeministri
Shqipërisë Edi Rama me një postim të orës vonë, tha se zgjedhjet do të bëhen më 30 qershor. Pyetja që shtrojnë për ju ditën e sotme, a e thellon edhe më tej krizën politike shqiptare, shtyrja e zgjedhjeve nga presidenti Ilir Meta. Sondazhi i cili është i publikuar edhe në faqen e Facebookut të shqiptaria.com, keni mundësi që të jepni votimin tuaj, ndërsa për të bërë pjesë e emisionit mund të telefononi në numrin i cili afishohet për pak sekonda në ekran, por ja them shpeshherë që për ju që jeni dëgjues besnik të këtij emisioni nuk ka nevojë, sepse tani më e dini se si të kapni linjën dhe se si të jeni pjesë e këtij transmetimi të përditshëm. Jemi edhe tek shqiptaria.com në Facebook, aty mund të keni edhe komentin tuaj në lidhje me atë se çfarë mendoni për këtë temë, ndërsa mirpresim mendimet tuaja për atë se çfarë ndodh me skenën politike shqiptare, ose a ishte i nevojshëm një vendim i tillë apo a kishte të drejtë presidenti Meta. Do të presim në këtë moment telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim një telefonat, pra në mënyrë që të nisim kështu komunikimin për këtë ditë të diel. Mirëmëngjes, përshëndetje. Me dekretimin e zgjedhjeve, po, kam këtë mendim. Është një veprim anti-kushtetues, që nuk ja jep këtë të drejtë kushtetuta. Dhe pse? Para disa kohësh, Ilir Meta si president deklaroi, në qoftë se partitë politike do të bjenë dakord me njëra tjetrën, ai është i gatshëm ta shikojë këtë dhe të shtyjë. po. Ndërsa e shkel këtë veprim, këtë premtim dhe bën dekretimin pa u konsultuar me partitët, pa marrë mendimin e tyre. Dhe Sonila Meço, kjo gazetare militante, Jo, të lutem, kërkoj regjistrim tek telefonata tjetër, sepse kam thënë shpeshherë që nuk duhet merremi fare me kolegët apo me punën e gazetarëve, aq më tepër kur ato janë pjesë e mediave të tjera. Secili televizion ka edhe emisionin e vet të mëngjesit, kështu që atje mund të shprehni pak kënaqësitë në lidhje me mënyrën e bërjes gazetari nga persona të ndryshëm. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Po, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zotri, përshëndetje. A mund shumë fund studio? Po, drejt për së drejti me studion, moderator. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjesi. Tash më lexohet qartë, çdo gjë. Ilir Meta përpos që shpallit pa vleshme 30 qershorin, që doli kundër dekretimit të tij, që nuk ka kushtetut që e përmend, dhe logjik që e përmend, ai një herë shpejti do t'japë edhe dorëheqjen për të kompletuar komplet idetë e tyre të Metës dhe Berishës. Çdo gjë është thurë për këtyre dyne. Ato kanë frikë nga drejtësia. Se çfarë është Rama dhe tek është Rama është tjetër problem. Por këto dy kanë bë asgjë më shumë dhe më pak, kanë realizu atë çfarë ato dëshirojnë dhe mendojnë. Pra, janë që të dy kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zgjedhjet me 30 bëhen as bëhen, pak rëndësi ka. E rëndësishme është veprimi këtyre dyve, që janë drejt për drejt kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mendon që një vendim i tillë, siç ju e cilësoni, kundër Shtetet Bashkuara mund të ketë pasoja për zotin Meta dhe zotin Berisha? Patjetër që duhet të kenë pasoja, sepse Europa dihet se ç'është, po këtu janë shtetë në krye të drejtësisë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithëse unë kam rezervë, po përsëri për sa kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrin përsipër një reformë të tillë, besoj që do të kenë pasoja dhe nuk do të kalojnë aq lehtë. Kurse për Lulzim Bashën dhe Monika Kurmallin, Petrit Vasilin, janë absolutisht vetë i flu sapuni. Dy janë kryesorë që kanë sorullat dhe kanë sjell këtë gjendje. Berisha dhe Meta, sidomos Berisha. Pa ik Berisha nga politika shqiptare përjetësisht do mbetet në këto nivele. Prandaj është domosdoshme ardhe një forcë të re politike, që përfundimisht të figura politike që janë të 30 vjetë të azjaurume dhe të konsumume, të ikën përfundimisht nga politika dhe më në fund populli shqiptar
të fillojnë të shohin një dritë në fund të tunelit. Faleminderit. Faleminderit ju që bëni pjesë e emisionit, ndërsa dua të kërkoj mirëkuptimin e gjithë telefonuesve që gjatë kohës që flasim së bashku më dëgjojnë përmes telefonit dhe t'i ulin zërin televizorit sepse ka interferencë. Nëse unë dua të ndërhyj apo të bëj një pyetje, shkon 4 apo 5 sekonda që zëri nuk më rrin tek ju nëse më dëgjoni përmes televizorit. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirë. Falenderoj që bëre pjesë e emisionit, më thuaj. Një gjë, Ilir Meta ka ba mirë që ka dekretua. Se përsa i marrën shtaj Rama i qënë popin në vrasje. Po. Për me plëtsua të tekat e veta, i qënë zhjë njëzit në vrasje. Po, më thuaj. me ka do me hinë zhjë Rama. 30 bashki s'ka, me gjysë e bashki do me hinë zhjë me vetin. Rama mas ka amër, bu. Mirë, nëse nuk e diçka për të shtuar, unë të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe kalojmë tek një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë zotërit, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Përshëndetje. Po, më thuaj. Ilir Meta boni një gest historik. Ilir Meta boni një gest historik dhe rrallë burre bojnë ato, por fatkeqësia është se Edi Rama erdhi me puç në kry të shtetit. Dhe ja dhuroi Sali Berisha atij pushtetin. Ai gjatë merat. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit dhe ndëgjoj përmes telefonit, cili është mendimi juaj për temën. Në rast parë të uroj një ditë mirë djalë. Faleminderit. Edhe të gjithë televizionin tuaj, edhe atij që ishte direkt me protestat e djeshme, kamermanët tuaj, por skandalet e Ilir Metës nuk kanë fund. Ju e dini që është si shkunt, si zjarë që e mbulon thëngjill i mbuluar me hi. Ai ishte kryetari i Këshillit Lart Drejtësisë, shmangu ligjin më përpara. Dhe tër kaosin sistem drejtësisë është Ilir Metës. Ilir Meta ka bërë shumë zollume këtij vendi. Është zbashku me Sali Berishën strategu i veprimeve kriminale në këtë vend. Janë njerëzit që po groposin çdo ditë atë rrugën europiane të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Unë them që kjo luftë bëhet vetëm për pushtet dhe për vetë mbrojtje që të mos i sekuestrohet pasuria. Kjo luftë është për pushtet të Sali Berishës për të rrit pasurinë Argita Berishës. Me 6 euro metën katror kanë morë vilat. Këto janë ato kanceri që ka hyrë në Shqipëri. Ilir Meta të ruaj prap pronat e tij. Ne kemi në kohë të Saliut kemi një shik që ka vepruar si Gestapo. Kemi një polici që ka vrarë njerëz përballë dhe habitëm si ka njerëz që akoma përshëndesin këtë kriminal. Akoma shkojnë mas lirëzim bashkë, akoma shkojnë. Përse u gjindos? Sot kemi i dashur gazetarë dhe që jeni shumë i nderuar personalisht, këtu nuk kemi një shfaqje të kontraditave të Ilir Metës me këtë Edi Ramën ose po këtu kemi një kontradikt më të madhe. Këtu shfaqet kontradita midis të mëdhejve të globit, midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe asaj Rusisë. Këtu kjo kontradikt është sepse shihni protestat e opozitës Sali Berishës si spion i Serbisë mbështet plotësisht të mbështetur nga Rusi. Dhe çdo javë bëhen në Serbi, çdo javë u imitu që bëhen mbas dite dhe nga këti Monika Kryemadhe dhe kjo
ky Lulzim Basha. Pra, unë them që këto janë thjesht për ta mbajtur Shqipërinë në fren. Asnjë lëshim nuk duhet bëhet këtyre sheikëve të gjirit laxhit, këtyre kriminalëve që vranë përplasën Shqipërinë në rrugën e mbarë të integrimit, po minosin. Amerikanët i kanë zbardhur të gjithë lidhet e Berishës me serbët. Ai përveç tankeve ka thënë Amerika, furnizoi dhe avion të Milosevicit. Po ky Petrit Vasili që u ndal hyen atje, pra fatin e Shqipërisë e ka sot në dorë populli shqiptar, shumica e popullit shqiptar me Edi Ramën në krye. Faleminderit. Faleminderit ju që bëni pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Pjesën e dytë të këtij emisioni duhet ta nis me një koment tek faqja zyrtare e shqiptare.com në Facebook që shkruhet nga Beni Mara, jo pa qëllim zgjolla këtë mesazh për t'i dhënë një sarin gjithë atyre që na ndjekin, ndërsa duhet ta lexoj mesazhin siç është shkruar. Besi shikon si vendosin në pritje komunistët. Telefonojnë përpara se të fillojë emisioni, ky është turpi i emisionit tuaj. Televizion servil. Populli nuk dëgjon se kush ka të drejtë, se si bëhen juridikish zgjedhjet dhe si presidenti si hiqet. Emisionin ndërtojeni ai del rroga popullit, çfarë hallesh ka populli. Ti thon këtu, ju merrni kamrën dhe shkoni tek halli. Nuk dëgjoj populli në fushën juridike dhe kushtetuese, presin komunistët me padurim të flasin këtu dhe i vendosni edhe në pritje. Tani për të përsëritur për të disatën herë mënyrën se si bëhet ky emision nuk ka as pak rëndësi sepse ata që na ndjekin rregullisht e dinë. Sa i takon kamerës, Report Televizion është ndër televizionet që transmetojnë më shumë edicione live në Shqipëri dhe që ka më shumë problematika edhe me korespondentët tanë në rrjet, por gjithashtu edhe me gazetarët tanë në Tiranë, ndërsa përsa i përket temave au del rroga, duket që duhet jeni pak më të vëmendshëm sepse ky emision transmetohet 365 ditët e vitit, edhe çtu në diel është ndërvetëm emision që nuk ka asnjëherë ndërprerje as gjatë periudhës së pushimit të verës, kështu që ka kohë për të gjitha temat. Ne kemi diskutuar gjitha, por gjithsesi edhe një herë për të disatën herë përsëris që nëse nuk ju pëlqen një emision televiziv, është shumë e thjeshtë, jemi në demokraci, pultin e televizorit e keni aty pranë dhe mund të ndiqni çfarëdo tjetër, kështu që na i kurseni këto sqarime sepse u bë disata herë dhe realisht u bë edhe bezdisje për ata që ndjekin dhe e duan këtë transmetim televiziv. Gjithsesi, duke kërkuar ndjesë ju tjerëve, shkojmë tek telefonata e parë e kësaj pjese të dytë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Lidhe me temën, lidhe me dekretin e presidentit për të shfuqizuar dhe datën e zgjedhjeve. Po? Unë e kam ditë gjithmonë që presidenti është garant i kushtetutës. Edhe me këtë veprim që bën presidenti, ai shkel me dy këmbët e tij kushtetutës. Pra veprimi i tij është i padrejtë. Ai jo më shumë se 2 javë, ai po t'i thënë që nëse partitë politike kundërshtare në politikë bien dakord, ne mund ta shtyjmë, por nëse bien dakord për partitë politike, po jo të veprojë kështu si veproi. Sepse ky veprim është krejt i njanshëm. Pra ai ka shkel me 2 këmbët e tij ato që ka thonë vetë, jo më shumë se para 2 javësh. Po ky është me Berishën që i bëjnë gjitha këto punë, sepse kanë frikë, siç e thonë dikush tjetër, nga drejtësia që bën njëherë, kanë frikë të sfoku, sepse kanë bërë krime, kanë vrarë, kanë prerë, kanë vjedhur gjatë gjithë këtyre 30 viteve. Kjo është krejt arsyeja. Po. Kam edhe një vërejtje të vogël për ju, që ose pranori për kur ne flasim për një gazetare, përmendim, ai nuk është kolegim, është i jodi, ju mos e përmendni, ju mos akuzoni, mos folni Jo, dakor, po nuk ka aq më tepër, jo, shiko, lutem, jo, vetëm një sekond. Se e pranoj me shumë dashamirësi kritikën tuaj, po ideja është se secili televizion ka emisionin e vet mëngjesit dhe atje mund të jepni mendimin tuaj, sepse mua nuk do të vinte mirë që kritikën ti për shembull ma bësh te kolegët e News 24 apo Ora News, kështu që secili televizion ka emisionin e vet dhe atje mund t'i bëni edhe kritikat. Besoj këtu jemi dakord. Jo, edhe këtë dakord nuk jam, po se nuk është këtë kolegu im, unë flason. Ju mos e flisni, jo, e kuptoj, po sidoqoftë tani është pa etike që të flitet për një gazetar të një media tjetër në një media tjetër. E kupton? Kështu që sidoqoftë falenderoj për këshillën. E falenderoj telefonuesin që bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, ndërsa në këtë moment do të shkojmë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Faleminderit edhe ju. E para, ky president që boni të pendjen do të ishte president. Do ta kishe përndet, kishe Ilirën Verhoxhin president së saktë, sepse ai nuk do të shkelte kushtetutën kurrë. E dyta, të i ka morë frikën nga
u jemi djathtë, I ka marrë frika nga sistemi drejtësisë, reforma drejtësisë, të gjithë, pa preshtim. Se nga dhënat sigurta janë rreth 450 zyrtar e ish zyrtar të lartë që në listën e reformës drejtësi, vetingu që I kanë pru Amerikanët. Po. E sa tjetër, e ju lumë juve si televizion që e dhatë në bulevardin mro me miting dashit, që ishin më pak se radhën e parë, e dhatë me dronë. Të kiti bo gjonë më të bukur. Po. Dhe mos mundon fare se jina përgatit në elektorati I gri që kina hik, do më thonë që nuk votojmë, jina Partisë Demokratike, djathtë nuk votojmë për te. Për sa të pastrot, në jina vjo pak, bi milion. Njerëz gjithë Shqipërinë që pa hik klasë politike e vjetër, do më thonë komunistët e Partisë Demokratike, po lërgu nga Partia Demokratike nuk shimë me votu për kundrazi, të dalim shtetjet të Shqipërisë dhe kur dalim ne të bëjnë me në mirë ato. Po besoj që zoti Basha paktën se si ai e mban veten hyn tek brezi I ri politikanëve. Basha hyn ke brezi horrave politikanës. Nuk I takoj të Partia Demokratike Bash. Neve në u boqevi ku erdhë, se nga kopi, 2005 po u fut ke horrat. Po. Jo ke horrat e bulevardit. Sa I horrë I bulevardit është një nga politikanët më të pakonsumu, po ke këto horrat që janë aty. Aty brenda. Të japë dhe me emrën, nuk më frikë fare, japë dhe emrën tim. Janë horra e birë horrash. Mos ju... Ata kanë kod, nuk e fusin vllavrasje kur këtë dhenë. Kur nuk e futëm në 97-ën, që hapë na ishim gjithë me armë, me popullë I pajtu, u bëjtë shëdip, si bëjnë të gjëra, se mbledhe militantët. Dhe ato që kanë gjujtë, që gjujnë në policë, u I quj rrugaqë, nuk I quj as antarë të dës, as policia vlajon, është për udhjen e rendit. E qartë. Lërë qoftë për të ishe policë mëroma, aty e kishe fut breshëri hetë, drejt për drejt, që të mojtë zojnë men. Fiks mirë dhe lërë qoftë se, si do qoftë qytetarët kanë drejt të protestojnë, nëse tani nuk është se ndonën nga politika dhe o burra gjithë të kryzojnë. Të lutë, mu kam drejt protestoj. Gjeni ime nuk e mirë. Gjeni ime ekonomike nuk e mirë. Po. Si gjithë shqiptarët tjerë nuk e mirë. Por, pse doli në rrugë? Doli dilte në rrugë I vitë për para. Pse doli tani? Pse nuk doli me studentët? Po u futën aty edhe për të morë rrugë 6 mujore. S'ka qenë opozita fare parlament nga 2007. Pse doli nga çadri dhe dorën? Tu që trafia ditë. Prandaj nuk e du më. Do të higej për parë, pastaj me ram në rrugëllin vetëne. Higej që bëri I dha dorën, I mori gjumë si qeverisë, u talë rama total me ne mbrapa, jo me ata ka bojë antës. E qartë, mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni, duke kërkuar edhe mirë kuptimin tuaj që të lëmë hapësirë edhe telefonuesve të tjerë. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Yes. Mirë se erdhët, zonjë, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Do flasë për ata. Po. Që beri për dhe me lësejnë në brendë. Me lësejnë, presidenti po... Që këta I kanë berë vizë më të kësi populli. Që nuk kanë turë. Po këj, në asetetën që u prisha jo, që I thonë, kushtetuta. Se u vësë I mbyti njërëzit atë në parlament, I lirë me ta. Edhe televizioni tuaj, është televizioni jo në Shqipëri I mirë, po në gjithë botën shtamë për popullin, për drejtësinë, për të gjitha gjërat. Dhe gazetarët më të mirë që ka, që keni ju nuk asnjë njeri. Jo se për të bërë qefin, por për çdo gjë. Faleminderit, ne mundohemi të bëjmë punën, pastaj njerëzit gjykojnë në mënyra të ndryshme. Për të drejtën e këtij populli dhe për ta mend që të haj bukë në mëngjes, fleri gjumë ose ndrek ndake të sen gjumë rahat. Po jo të bëj kështu të mbledhja është vëme mbi ata njerëz sikur janë të huaj, vasi njëri tjetri. Ata kanë hallin e tyre. Kanë hallin e tyre, nuk kanë hallin e popullit, e hallin e se çu ti si mblidhen njerëz, ku I gjen ato kokra miksel. Vjen ky njëri nga fieri, njëri nga ata.
të pëdes. Edhe që kanë vjedhur, kanë berë, kanë para, e kanë që nga Amerika deri në Shqipëri. E qartë, mirë. E qatë thuash për ata. Unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit shumë dhe tyja, edhe Zoti ua bëft të dritë. Faleminderit që bëni pjesë e këtij misioni, thash edhe një herë, stafi gazetarëve, gjithashtu edhe operatorët që kanë qenë brenda minutë pas minute në terren, mundohemi të bëjmë punën tonë më të mirë, sigurisht askush nuk është i pagabueshëm, pastaj njerëzit gjykojnë në mënyra të ndryshme dhe mirë bile shoqëri që ka mendime të ndryshme sepse jemi në demokraci, në të kundërt nëse ka vetëm një mendim do të quheshim sërish diktaturë. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se vjetë nëse keni një. Mirë, faleminderit, më thuaj. Jo, e kapa një shprehje nga zonja, bo. Sa me dhe nga kjo shprehje. Po të një ajti tjerë, si nga kanë dënu kur ashtë përmejnë Amerika, po ashtu dhe Evropa. Sot nga thojnë që këta janë kunder Amerikës. Sa fatkesti ashtë, se pas të fytyrëshin. Po këta njerë si nga vunën presidentin, për presidenti u vika nesh, dhe në nga bajnë moralin e të kundërtës. O njerëz o shqiptarë, shihni nga njerë realitetin në sy hapër. Aty nuk janë miza, aty nuk janë milingona që i thuni ju. Aty është një popull i tërë. Jo, dhe nëse vërtet në një mungon, besoj. Dhe nëse vërtet në një mungon aja stres njerëzis si nuk kanë në ostas mundësi më ardere atje. Se në protest janë të gjithë në vëshpijat veta dhe në për vendin të jetojnë. Sa që sharata të diskutohet mas anullimit të zgjedhjeve të 30 qershorit, kur del një shprehje nga i papërgjeshmi si pe qënë Shqipërinë drejt një pas zgjedhje, të thot, po, zgjedhjet bëhen në 30. Kjo është për me të arkes. Njëherë nuk duhet me të arkes nga politika dhe nga ata si drejtohemi. Se ata si nga kanë drejtuar me vitet e tëra e kanë nëtë këtë popull, kanë mohullë besimin të Zoti dhe prapë populli e ka duar të rëkit një pjesë. Dhe nga kanë ba moral pjesë tjetër, se po, kjo është e drejta, kjo rruga që është që do të japin zhvillimin venit. Qytetarë shqiptarë, aty asë njëherë nuk dalë për njërës të veçantë. Unë aty dalë për situatën dhe për realitetin. Çdo shqiptare shë me sy hapë, se vërtet ne qeverisemi nga kriminalet, nga njerëzit më të papërgjeshëm që mund kenë shoqëria shqiptare. Dhe një pjesë e madhe e shtëpiave janë poshatis se e kanë lanë terren dhe kanë ikë. Dhe pranej kjo është arsyeja pse ne protestojmë. Kjo është arsyeja pse ne kërkojmë diçka tjetër. Dhe nëse vërtet ai ka vjavë rrugën, ka vrarë 4 vete gjithë ato, drejtsinë çdo gjë kemi në dorë. Na jepni ne 21 janarit që të vërtet kush ka drejtësia. Dhe jo i kandidoni për kryetar bashkie. Po të njëjtë njerëz, si keni akuzuar një djeshme për vrasës. Kaloshi një ditë bukur dhe me kecarje. Tek thirrë inshallah për çdo shqiptar. Faleminderit që bëre pjesë e misionit, gjithashtu edhe për urimin edhe për qytetarët që janë duke na ndjekur, pra për shqiptarët e tjerë. Do të shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nuk dua të polemizojmë me këtë se ky flet shpesh ky zotëria, po ky është tip servili. Të lutem tani, vetëm mos u merrni me njëri tjetrin sepse intereson dhe shumë militantë, janë militantë, më kupton dhe një herë besi. Vetëm për këtë arsye flas sepse janë militantë. Po si të qoftë kanë drejtën e tyre të shprehen, edhe nëse janë militantë, edhe nëse janë qytetarë thjesht. Po ti shmangemi luftë civile është gjë më madhore. Ky lloj presidenti që po e fut Shqipërinë në këtë kolaps, ky lloj presidenti që këtë e dekreton, këtë e sekreton, po besi po është fatkeqësi e madhe e këtij kombi. Unë dua që me gjithë mund të plasim, edhe 1.72, po të gjithë populli, popull, lësojuni bizneseve dhe shtëpive të këtyre qenërve që kanë marrë gjakun e këtij populli dhe tallen akoma sot e kësaj dite. Tallen me djesë dhe me gjakun. Ka punuar 90 vjetë shqiptar, 80 vjetë bashkë në diktaturë po thuaj. 80 vjetë dhe kanë mbledhur pasurinë se i gjetën malli i temine belik, pa njeri. Sepse që prone për bashkët atere. Dhe këta e kanë grumulluar dhe Florinin e vodhi.
besi. Prandaj të lëshojmë është gjaku popullit, pasuria e zbledhur në 2-3 duar të Sali Berisha dhe të Ilir Meta. Prandaj të lëshojmë këtyre ta shikoj Ilir Meta se kush është. Ka antipërndimor, besi. Janë antipërndimor, shikoj çfarë bëhet në televizionet ruse, dëgjoj çfarë thonë. Dhe atë e marrin furnizimi këta lloj njerëzish. Kalofshi ditë mirë. E qartë, faleminderit që u bët pjesë e emisionit. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit, zotëri. Sa për temën tani, presidenti do të bëjë pak atë partinë e vet, se ka bërë parti familjare, se ka allë mos i humbin votat e shumica e votave. Po do t'i bëj një vejtë ti që të dërgoj një mesazh para pak minutash. I them për atë parti që është e militant është ai që bëhet komenin ndaj televizionit tuaj, po i bëj një koment ti ku i kishte atë partinë e vet ai për këto fukare që ka nxjerrën terren, kur të si pan me kohë, po i kujtojnë sot mbas 30 vjetësh. Prandaj që kameramanët, gazetarët janë terren, shikojnë çdo gjë që bëhet. Edhe ky popull nuk është kaq budalla që s'din se ç'bëjnë tok militantët me partitë e veta, me kryetarët e bashkive me gjithë. Se nuk kanë mbarë ky popull. Po ne presim që ky president mbroj kushtetutën që 2019 mos kthehet më mbrapa si në 97 apo si Gërdeci, si firma piramidale. E çfarë mund i besoj këtyre partive këtu? Ky popull duhet ngrihet kundër gjithë këtyre partive që kanë qenë këtu e 30 vjet. Se nuk shpresoj më. Na është mbush kupa deri sa s'ban më. Tani duhet të kërkojmë bashën. Kush është bashkë o zotëri? Nuk e kemi parë të bashkë. Nuk e pam Ilir Metën, nuk e pam Edi Ramën. Duhet gjëkur me votë tani e tutje. Presim me negociatat ne. Po Evropa është tur për ne tani. Të bëj vrejtje Evropa për shkelje kushtetuta është kja presidentit. Se ke dekretu që zjetë jenë me 30 qeshor. Qa të tërgojmë Evropës ne apo Amerikës? Si jenë më lartë se ato. Nga mënyrë se si është demokracia e Shqipëri. Unë nuk o kuptoj. Ky popull është ndarë si puna dele se kështu tha dhe bashkë për ato deputet që u futë në parlament. Janë delet e Edi Ramës. Ja, kjo është përqarja ndaj popullit. Turpi këtyre politikanëve, Shqipëri nuk do bëhet asnjëherë. Të ta kenë qartë. Tu do shkojë edhe 40 vjet me këto politikanë, çu do shkatërrohet veni. Se këto kanë pasuri të marrëmandshme që duan t'i mbrojnë. Kjo është gjithë prej këtyre. Mirë, unë të falenderoj. Faleminderit gjithë mirat dhe një ditë mbar uroj edhe për ju. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër, ndërsa ju kujtoj që po vim drejt pjesës së fundit, pra të kësaj pjese të dytë, kështu që kemi edhe pak minuta në dispozicion. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Bëhet fjalë për pensionet e pensionistëve më rëvaj dashur. Ne duam pension. Po? Ne duam pension, ne jemi pensionistë moshë 3. Po. Zgjidhem ta japin pushtetarët, sa më mirë për pensionista. A kupton? Po, e kuptoj. Aq. Politikën ta bëjnë ata që e meritojnë. E qartë. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Kemi 5 minuta kohë për të bërë edhe 2 telefonatat e fundit. Kërkoj mirëkuptimin tuaj për një mendim sa më të shkurtër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Sa për vendimin dje të presidentit, presidenti në ratë farë duhet vej në burg. Bol vodhi, bol bëri akrobacira sa një partin tjetër, duhet vej në burg. Sali Berisha Ilir Meta. Sali Berisha duhet vej në burg për 96-97 që janë vrarë djem, 4.000 djem, shkatëroj industrin, ushtrin, Gërdecin e të gjitha 21 janari ka shumë zullume. Dhe Ilir Meta është skufi Sali Berishës. Dhe Fatos Nanoa duhet vej në burg për ligjin 7501 që janë Ilir Meta. Sali Berisha dhe Fatos Nano. Kam 30 vjet, Fatosi iku po në rogos bërnë dhe Fatosi. 30 vjet që bën ligjin më të zi të 7501-shit. Prandaj Ilir Meta duhet vej në burg,
atje s'ka të drejtë fare të anulloj votimet, do bëhen, me një tuf rrugaçës që mblet luli, po të ngrihen shqiptarët, luli i kënande ka ardhur nga Drenica nga është ai. Që kështu këtu edhe të bëj partinë e Jabanxhinve me Monikën e me Vokshin e me Saliun, të bëjnë partinë e Jabanxhinve po të fitoj. Kaq kisha. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni, shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe zotërit, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Përgëzime për emisionin, në radhë parë, edhe në radhë dytë kisha një sugjerim të vogël. Po. Duke ju referu gjithë personave që telefonojnë, po. Shikoj që ka vetëm njerëz kundër opozitës, tani popullin, nëse do të eci përpara, do të jetë kundër qeverisë, do të rrisi kërkesat të jetë kundër qeverisë, jo kundër opozitës. Po, e kuptoj, e qartë, po tani kjo është mënyra se çdo njeri që telefonon, unë nuk e di çfarë moshe janë këto, kanë fëmijë, kanë një për çka kanë këto. Do të jemi gjithmonë kundër oponentëve me qeverinë, kushdo qoftë. Diçka për temën? Nuk kam asgjë për temën, jeni nderuar dhe përcjellni të gjithë opinionet e drejta. Faleminderit shumë që bëre pjesë këtij emisioni dhe që edhe për këshillën të falenderoj shumë, po gjithsesi tani ata që kapin në linjën ne nuk mund të themi që fol për këtë apo fol për atë sepse kanë mendimet e tyre. Nuk e di nëse kemi kohë për telefonatën e fundit. Mirë, nuk kemi më minuta në dispozicion, shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij transmetimi të drejtë për drejtë edhe për ditën e sotme. Ju kujtoj që menjëherë pas pak vijnë sërish titujt kryesorë të gazetave për ju që humbët në orën 7, informacionet e detajuara për gjithë çka ndodh gjeni në shqiptaria.com, bashkë takohemi në fleshin informativ të orës 10. Mirupafshim dhe shikim të këndshëm të programacionit në vijim.